Si të duke kjo ngjarje? Profesori e sqaroi pak a shumë dinamikën e ngjarjes dhe unë mendoj që kjo është ngjarje e rëndë dhe duhet të analizuar, hetuar dhe duhet nxirën mësime që mos të ndodhin ngjarje të tilla, por nuk është e vetmja, ngjarje të tilla kanë ndodhur nëpër burgje. Bile në burgjet tona ndodhin më pak ngjarje sesa në burgjet e tjera, që është e vërtetë. Është e vërtetë, kjo është e vërtetë. Por ne nuk duhet të jemi të qetë asnjëherë për aspektin e sigurisë flas në aq më tepër në burgje të tilla. Reagimi për ta menaxhuar këtë ngjarje mendoj që ka qenë i duhur si nga autoritetet e burgjeve, ashtu dhe nga policia e shtetit dhe nga forca speciale. Është nën kontroll, po. Nuk ka dyshime, po themi mbas kësaj ngjarje të rëndë siç e cilësoi dhe ministri që ka rënë siguria në burgjet e sigurisë lartë. Jo. Dhe kjo është gjë e mirë për mendimin tim. Nga reagimi që kanë bërë dhe nga hetimet e prurisë, unë si një njeri që jam marrë me këto punë, mendoj që është punuar mirë, janë një rreth personash të arrestuar, detyrimisht që janë gjithë fajtorë, por është një proces i domosdoshëm për të bërë. Po, ndërsa për mënyrën se si arma ka është gjetur aty brenda, është i procesin e tim dhe unë s'duhet të bëj komente se nuk di që materiale. Po sigurisht, besoj prokuroria, domethënë dy momente mund të jenë shkaktarët e kësaj ngjarje.